Mariura, ti e martuar vet, ke bërë dasëm? Unë e martuar jam e mode, por dasëm jo. Po pse, kisha Artiolën, dhe tha, nuk gjitha datë të linda për vete. Edhe unë të njëtë gjitha të thosha si Artiola, të them të drejtë, nuk kisha datë të lirë. Nuk është, ndodhen gjërat shumë shpejt, sepse unë, si të thua, është marrëdhënien time e nisa, pavarësisht se ishim shok me vite, e kam nisur në kohën e Covidit. Si u njofte në Covidi? Jo se u njofta, isha njohur. Por atyre lulëzoj marrëdhënia. Pasi mos është mjek edhe e ke shkuar në spital. Një sekond, Mariura, se unë shiko, ne kemi patur një shkëputje të dyja. Është vërtet. Kur u nisë në Amerikë, në Australi te Jurgeni. Nuk më merr mendja që nuk e ke thënë diku, kështu që si u njohe nga na dole me fëmijë një ditë. Unë me Aldon njifeshim. Po sa e fshet pas ke qenë moj Mariola? Jo, moj motor, jo, ndodhe shumë shpejt gjërat. Unë me Aldon njifeshim, më saktë bëse bëp një koncert. Aty krijuam shoqëri, Aldua merrej me palestër dhe fito palestrën. Unë vërtet doja të gjeja dikë që të më ingranonte se më mungonte shumë. Instruktor palestra. Merrem me fitness. Edhe më thot, ok, do nisim palestrën, u bëm shok. Për gati që në 2015-16, ne Jurgen dje gjëtja, apo shkonte vetëm në palestrë? Vetëm shok, ishim vetëm shok. Pare se të niste Covidi, i takuar rastësisht për një kafe, prapë si shok, aty ka lindur e shkëndija e parë. Dhe më pas... Basi hoqët maskat ju martuat. Rodi.